ishullim i madh i vendit ton Sazani, pritetësh ndodhet në betejë me flakët. Në zonë janë dëgjuar shpërthime të municioneve, ndërsa deri më tani janë shkrumbuar pisha shrekullore. Shuarja e flakëve duket e pamundur, ndërsa autoritetet me sa duket janë dorëzuar me sytë nga qielli në pritje të shiut. Fatmirësisht nga flakët e zjarrit nuk ka persona të lëntuar apo viktima. Por cila është historia e ishullit më të madh të Shqipërisë? Ishulli i Sazanit ka një sipërfaqe prej 5.7 kilometër katror dhe shtrihet në hyrje të Gjirit të Vlorës. Edhe pse vetëm 17 kilometër larg Portit të Vlorës, askush nuk mund të shkelë në ishullin e Sazanit pa lejen e posaçme. Porti i vogël i Sazanit u ndërtua gjatë pushtimit të italianëve pas luftës së parë botërore dhe u zgjerua nga rusët në vitet 1960, duke i dhënë karakterin e një porti ushtarak. Ndërtesat e banimit, kopshti i fëmijëve, spitali dhe shkolla u ndërtuan gjatë kohës së komunizmit. Godinat janë edhe sot rrethuara nga një bimësi e erlisur. Vetëm kur zbret në ishull, kupton se ky relief kodrinor nuk është i zhveshur. Familjet e ushtarëve, admiralëve dhe gjeneralëve mbushën ishullin. Jeta e njerëzve lulzoi midis luftës për të siguruar energji elektrike dhe ujë të pishëm. Megjithatë, për pjesën tjetër të Shqipërisë, Sazani ishte një vend misterioz dhe legjend. Për njerëzit që nuk ishin lidhje me jetën e ishull, kjo ishte një zonë e kufizuar. Pas vitit 1997, veç forcave të ushtrisë shqiptare, në Sazan u instaluan edhe forcat ushtarake italiane të Guardia di Finanças, me qëllim për të luftuar trafikun e qenieve njerëzore, trafikun e drogës, kontrabandën e mallrave të ndryshëm e të tjerë. Në kohën e diktaturës duhet të merrje leje në Ministrinë e Brendshme për të vizituar këtë ishull, por ende sot procedurat nuk janë lehtësuar. Personat që duan të shkelin në ishullin ushtarak duhet të marrin një leje në Ministrinë e Mbrojtjes. Ishulli që dikur ishte bazë e 3000 trupave ushtarak, në vitin 2010 u shpall park i mbrojtur. Me një histori enigmatike, Sazani është i vetmi ishull i mirëfillt i bregdetit shqiptar, një bukuri e pashoqe natyrës sonë ujore, që përsëri mbetet në kuadrin e misteriozes. Historia ka folur për Sazanin si një nga fortezat më të përshtatshme për të mbrojtur qytetin e Vlorës dhe brigjet përreth. Sot kjo histori ka përfunduar, sepse Shqipëria është anëtare e NATO-s dhe Sazani mund të kthehet në një nga perlat turistike më interesante të Mesdheut. Emri i ishullit të Sazanit përmendet që në kohërat antike, duke filluar nga shekulli 6 me emrin Sazon. Gjatë mesjetës, ishulli kaloi në zotërimin venecian, ndërsa gjatë luftrave ballkanike, Greqia e pushtoi ishullin. Vendimet e konferencës së ambasadorëve në Londër në vitin 1913 e detyruan atë që të tërhiqej nga Sazani. Gjatë luftës së parë botërore, ishulli u pushtua nga Italia. Lufta e Vlorës në vitin 1920 e bëri të pamundur që ata të tërhiqeshin nga Vlora, por mbajtën ende në sundim Sazanin deri më 1943, kur Shqipëria u pushtua nga nazistët gjerman. Më 21 tetor të vitit 1944, ishulli u çlirua dhe që nga ajo kohë është pjesë e integritetit dhe sovranitetit të shtetit shqiptar. Gjatë periudhës së luftës së ftohtë, Sazani së bashku me bazat detare ushtarake të Pasha Limanit në Orihum të Vlorës u zhdërua në një ndër pikat kyçe të ushtrisë së kuqe sovjetike dhe asaj shqiptare në Mesdhe, që nga koha e Jul Cezarit e deri në luftën e dytë botërore, në bregdetin përreth Gjirit të Vlorës, janë zhvilluar një numër betejash detare, pasojë të cilave kanë qenë disa anije të mbytura. Një pjesë relikesh në Nujore, si anfora dhe objekte të tjera, janë rikuperuar nga arkeologët shqiptar dhe janë ekspozuar në Muzeun Historik Kombëtar dhe atë arkeologjik në Durrës. Gjatë kohës së luftës së ftohtë, ishulli i Sazanit ka shërbyer si bazë ushtarake detare, ku ishin vendosur kryesisht anijet katerasiluruese, artileria bregdetare dhe të tjerë. Duke qenë një zonë e mbrojtur ushtarake, flora dhe fauna e ishullit kanë ngelur të paprekura. Kjo ka mundësuar shmangjen e gjuetisë së palishme, si dhe të abuzimeve dhe dëmtimeve të tjera. Periferia e ishullit ka shumë plazhe të bukura dhe të pashfrytëzuara, dhe e vërtet po të hedhësh një sy brigjeve të këtij ishulli, mrekullohesh nga bukuria e plazheve, shpellave, guvave dhe historisë së tij. Shpella në Nujore, si ajo e Xhialis, Gjiri të Djallit e të tjera janë nga më të mëdha që mund të gjenden në Mesdhe.
ato sot përbën një sfidë të vërtet për zhytësit dhe një atraksion të veçantë për sportet nënujore. Ishulli i Sazanit sot vizitohet nga eksplorator amator nënujor, speleolog, admirues të natyrës, por së fundmi, ishulli është kthyer në një atraksion për turizmin e lirë. Sazani mbetet një mundësi e re për turizmin shqiptar. Sazani është vendi ku sistemi, për të cilin i gjithë populli punonte dhe nxirej në aksione ushtarake, mund të tregohet më qartë se kudo në Shqipëri, por për të rrëfyer, duhet me duamos historitë e njerëzve që jetuan atë tmerr. Godinat e mbetura rënoi të plaçkitjeve të post-97-s nuk kryen shumë rol. Kjo është historia e ishullit të Sazanit, që i kanë dhënë formën e një qyteti të vogël, ku jeta e banorëve të tij zhvilloi normale si kudo tjetër. Në fillim të viteve 90 pas rrëzimit të sistemit komunist dhe reformave demokratike që përfshin tërësisht vendin tonë, në ishull filloi të paksohej interesimi ushtarak, u paksuan forcat ushtarake dhe dal nga dal filloi të venitej edhe jeta qytetare. Sot ishulli i Sazanit qëndron në heshtje me Sionin dhe Adriatikut, në krye të xhirit të Vlorës. Vazhdon të presë që dikush të kujtohet për të dhe thesaret që mbart barku i tij gjigant. Historia kryqëzohet dhe përplaset fort brigjeve shkëmbore të ishullit ton, por ende ka shpresë se një ditë ky vend i mrekullueshëm do të rilind dhe do të marr jetë, duke u kthyer në një pikë atraktive turistike për turistët e huaj dhe ata vendas.